kur e analizojmë bisedën e Musës alayhiselam dhe popullit të tij. Ne e dim Kurani famlart më së shumti si emër të përveçëm e përmend dhe e potencon jetën e Musait alayhiselam dhe peripetit dhe vështërsit që ai ka pas gjatë misionit dhe kumtimit të tij fjalës Allahut te baraka wa taala. Dhe një pjesë e këtyre ngjarjeve dhe këtyre rrëfimeve është bisedat, muhabetet, debatet, dialogjet të cilat kanë ndodhur mes Musas dhe popullit të tij. Dhe kur ndalemi ne tek biseda Musës dhe popullit të tij, kuptojmë se shumë herë dialogu dhe debati i tyre kishte të bënte me mbështetjen në Allahun, respektivisht tevakulin. Një herit mbështetja në Allahun është masa më e mirë e cila e peshon realisht Islamin dhe imanin. Thot Allahu i Madhërisëm Yunus 84:5, "Wa qala Musa ya qaumi in kuntum amantum billahi fa alayhi tawakkalu in kuntum muslimin fa qalu ala Allahi tawakkalna." Debati mes Musës dhe popullit të tij. Po. Musa i tha, "O popullim, nëse besoni Allahun, mbështetuni tek Ai. Nëse jeni musliman, po pretendoni se jeni musliman, po pretendoni se jeni besimtar të denjë, po, atëherë fatawakkalu ala Allah, mbështetuni Allahut." Në sfidat që ata kalonin, kishin probleme, ne edhim, dëbimi nga Egjipti, mos marja e udhëtimit dhe apo rrugës drejt Palestinës, drejt vendit të shenjtë asnjëherë, mos arritja e këtij synimi prej Ben Israilve, shumë probleme të tjera, prandaj ata thanë ne jemi mbështetur tek Allahu.